natyrshëm ra në sy që nga fillimi deri në fund të insertit përdorte fjalën të korruptuar dhe korrupsion. Në fakt, drafti që ka paraqitur Partia Demokratike ose opozita në Kuvendin e Shqipërisë për të sjellë një ndryshim tjetër në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë nuk është një draft që flet për korrupsionin, absolutisht. Flet për diçka komplet tjetër. Flet për diçka tjetër. Jo, pasuria e paligjshme, jo domosdoshmërisht mund të jetë dhe korrupsion. Po, mund të jetë dhe pastrim parash, mund të jetë dhe formë tjetër. Por nuk ka këtë qëllim. Qëllimi ka atë që sapo po zoti Bardhi dhe besoj që bëri një gabim sa taktik edhe logjik kur filloi të flasi me emra. Në fakt ne jemi juristë dhe kemi ardhur këtu të flasim për një projekt ligjor. Parim, dhe kur flasim për një projekt ligjor, do flasim për parimin, nuk do flasim në mënyrë nominative. Në parim, pse jeni pro apo kundër? Ky është një gabim dhe ky realisht e bën publikun të mos bindet që politika ka vullnet për të përjashtuar të gjithë ata që nuk e meritojnë të jesh përdorues të besimit publik. Jo thjesht njerëz që etiketohen se kanë lidhje me persona që janë të përfshirë në krimin organizuar. Nuk jemi kundër.